rikthyer përsëri së bashku, siç u thash më herë, do të jemi në këtë çast në një intervistë me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste, zotin Damian Gjiknuri, i cili i ka dalje televizive aq të ralla sa më duhet ta falenderoj fillimisht që ka pranuar ftesën për të qenë pjesë e programit. Shumë faleminderit zoti Gjiknuri. Po mirë, rallësia nga njerëz vlerë, kështu që mos e paraqyto. Jo, shumë mirë. Unë e thash për vlerë, për të shtuar akoma më shumë bisedës, edhe prandaj ju falenderova. Ditë e rëndësishme edhe në Partinë Socialiste, se kemi gjatë gjithë ditës sot në program që flasim, gjatë gjithë mëngjesit, në fakt që flasim për Partinë Demokratike, po edhe për Partinë Socialiste 9 prilli do të jetë një datë e rëndësishme. Do të jetë më tepër një mbledhje sa i takon një organizimi dhe njërë tjetër të strukturave në Partinë Socialiste apo bëhet fill pas zgjedhjeve të 6 marsit? Unë them se ka disa arsye pse Partia Socialiste po e bën këto kongres. Së pari është një vendimarrje në vazhdime vendimeve që ka marrë Asambleja Socialiste në shtator, që Kongresi i Partisë do të miratojë një statut apo ndryshimet në statutin e Partisë Socialiste gjithmonë që përshtatet më mirë organizimit saj dhe objektivave për sa i përket aspekteve elektorale politike. Së dyti, natyrshëm ka temat karakterit politik që kryetari i partisë po dhe partia do që t'i trajtojë dhe t'i marrë në konsiderat për t'u reflektuar në të gjithë vendimarrjen e saj në periudhën e mbetur, pra gjithmonë për kohët e ardhshme, dhe këtu kemi të bëjmë me sfidat që ka qeverisje, me disa nga çështjet që lidhen edhe për momentin, si që janë aspekte që kanë ndikuar nga kriza ndërkombëtare e çmimeve dhe efekti që kanë pasur ato mbi popullatën shqiptare, dhe natyrshëm që qeverisja këtë ka në vëmendje dhe është një fokus që do ta trajtojë edhe në kongres. Një vend të rëndësishëm kongres do të zërë dhe çështja e rezultateve nga konsultime publike që ka bërë qeveria, pra procesi i konsultimit nëpërmjet anketimit dhe formularëve që ka dërguar qeveria dhe gjithë ky konsultim kombëtar ka dalë me disa çështje të rëndësishme, rekomandime të qytetarëve që besoj shumë shpejt do të kemi dhe rezultatet, dhe natyrshëm kjo do të kthehet edhe në një burim frymëzues për disa politika të ardhshme të qeverisë për t'i trajtuar duke marrë këtë konsiderat në këtë rast edhe opinionet e qytetarëve shqiptar. Kështu që janë disa nga ana tjetër, një temë tjetër e rëndësishme do të jetë edhe votbesimi i plot për sekretariatin, sekretarin e përgjithshëm dhe disa ndryshime të tjera të karakterit organizativ që besoj do të bëjmë publik në ditën e vijim, në momentet ku do kemi dhe agendën e plot të detajuar përfundimtare, por në strukturën e kongresit gjithçka është përcaktuar, pra pak a shumë janë këto tema të cila unë përmenda këtu. Kur flasim për ndryshime, mund të kemi një rikompozim të qeverisë Rama 3? Jo, kjo nuk është një temë e kongresit. Okay. Rikompozimi i qeverisë është një kompetencë e kryeministit, ai në çdo kohë e ka këtë të drejtë dhe kjo është e drejtë kushtetuese. Kongresi merret me aspektet programore, politike, organizative të Partisë Socialiste, ku natyrshëm çështjet që do të trajtohen aty do të jenë dhe frymëzuese, orientuese për politikat qeveritare, sepse në fund Partia Socialiste është ajo që është në pushtet dhe politikat e saj bazuar dhe në konsultimet me njerëzit janë ato të cilat përkthehen në politika publike për sa i përket qeverisjes vendit. Unë e di absolutisht sa mirë e njihni ju Partinë Socialiste, por besoj që edhe zgjedhjet e 6 marsit, takimet e shumta që keni zhvilluar në krahasim me pas asaj që ndodhi në zgjedhjet e një viti më parë, besoj ju kanë njohur edhe me disa ndoshta ndryshime apo pika ku duhet punuar më fort. Cilat kanë qenë ato çka mësuat nga zgjedhjet e 6 marsit, pavarësisht se fituat 5 nga 6 bashkitë? Jo, zgjedhjet e 6 marsit treguan që Partia Socialiste është parti që ka një organizim të shkëlqyer, është një parti e cila shkonte me gjëra konkrete, me premtime të realizuara në te qytetarët, por njëkohësisht ritheksoi edhe një herë besimin që kanë qytetarët tek kjo forcë krahasuar me alternativat e tjera. Natyrshëm që unë e thash, pjesëmarrja në këto zgjedhje ka qenë pak më e ulët për arsye sepse zgjedhjet janë për një periudhë vetëm një vjeçare, që janë zgjedhje lokale, pak a shumë edhe një pjesë e qytetarëve dhe dinin rezultatin, më shumë gara zhvillohen në kampin opozitar dhe në këtë dim, por nga ky komunikim kanë dalë dhe problematika, të cilat besoj se për ditë kur i dëgjoni përfaqësues të qeverisë aq më tepër kryeministin shqiptar, është duke i trajtuar ato problemet që ndjejnë më shumë qytetarët, janë efekti që kanë çmimet e rritura, çmimet të cilat janë shkaktuar nga një krizë ndërkombëtare dhe që ne jemi
koshien tashmë. Ajo që është e rëndësishme është që qeveria po bën gjithçka që ka në dorë me ato mundësi që ka, se gjithmonë dëshirat mund të jenë shumë të mira dhe çdo njeri, çdo qeveri do të ishte gjeneroze në ekstrem për të plotësuar çdo lloj shqetësimi të popullatës, por njëkohësisht duhet të shikosh dhe mundësitë ekonomike që ke, mundësitë financiare, pa prishur parametrat më themelor normal që mbajnë në ekuilibër një shtet. Kështu që nga kjo pikpamje, edhe ky komunikim gjatë fushatës, por njëkohësisht edhe komunikimet e vazhdueshme që ka trupa parlamentare socialiste, por dhe vetë partia, por dhe të gjithë komponentet e tjerë të komunikimit publik për shqetësimin e qytetarëve do të jenë pjesë e adresimit në tema të veçanta. E thash, ka tema të veçanta, tema për bujqësinë, tema për energjinë dhe për transportin, që nuk është vetëm çështja e adresimit krizës, por dhe perspektiva për të ardhmen, sepse krizat duhen parë dhe si një mundësi për të nxjerrë mësime dhe për t'i adresuar ato më mirë në të ardhmen. Duke parë çfarë ndodhi në Partinë Demokratike dhe duke parë se sa i angazhuar është kryeministri për të qeverisur për shkak edhe të problematikave që dalin ndonjëherë edhe nga jashtë kufive të Shqipërisë, besoj pesha për të mbajtur, të mbledhur dhe të fortë Partinë Socialiste si parti ka mbetur shumë edhe në duart tuaja. Si do ta vlerësonit në këto çaste Partinë Socialiste si strukturë, si parti? Ju that është shumë e mirë organizuar, rezultati i zgjedhjeve tregoi, po sa vështirë është për ta mbajtur, po themi, në këtë formë dhe për të qenë kështu siç jeni aktualisht? Mi, kjo sfidë është, kjo do të jetë një sfidë në vazhdim, pasi qenia gjatë në pushtet, natyrshëm që sjellë edhe sfida për forcën e cila është në pushtet, dhe pikrisht këto që ne po bëjmë, përfshirë dhe ndryshimet statutore, përfshirë dhe rizgjedhjen e kryetarëve të partive në gjithë Shqipërinë, sepse ne me ndryshimin e statut do të fillojmë një proces zgjedhje në Partinë Socialiste dhe të strukturat të reja të administrimit lokal në gjitha bashkitë, do të thotë që të kemi një lloj rigjallërimi të strukturave të partisë edhe me sfidat që e presin Partinë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme vendore që janë vitin tjetër. Kështu që këtë pikpamje për një parti në pushtet ku rrit gjatë, natyrshëm ka dhe problematika, por pikërisht kjo është aftësia e menaxhimit dhe leadershipit që të mësoj edhe nga gabimet të adoptohet për ditë, dhe në fund fund jeta kështu është mësim, pësim, nxjerrje konkluzionesh, adaptim, nuk ka formulë tjetër. Siç bën njeriu në jetë, ashtu bëjnë dhe organizatat politike kudo që janë. Ja, u bëra këtë pyetje sepse në fakt vetëm pak çaste më parë me analist në studio diskutonim, Partia Socialiste është partia e fatkesive si që janë tërmeti, pandemia, apo dhe lufta që zhvillohet në këto momente dhe kriza e çmimeve, por në të njëjtën kohë është edhe partia e një kundërshtari të coptuar, një kundërshtari që ka në mesin e tyre persona të shpallur në grada nga SBA-t, një kundërshtar që sot nuk ka një kryetar fiks. Pra, Partinë Socialiste, ju personalisht do e konsideronit një parti me fat apo një parti pa fat? Dëgjoj, unë për vete jam me fatë që jam Partinë Socialiste, dhe Partinë Socialiste nuk do të identifikoja që thatë partia e fatkesive, është partia që në gjatë më shumë shpres edhe në kohë fatkesish, kështu do të përkufizoja, pra nuk është partia e fatkesive, është partia e themeluar nga intelektualet e Shqipërisë, është një parti që ka dhënë shumë për stabilitet në këti vëndi, për demokratizim në këti vëndi, dhe është partia që ka përmendimin tim vlerat më të mira njerëzore dhe ka vlerat më të mira programove, programore, prandaj dhe më e votuar nga shqiptarët. Natyrshëm që në rrugën e saj ka dhe zgjënjime, ka dhe gabime, dhe ky është një proces tash reflektimi që çdo organizatë politike duhet ta bëjë. Por fakti që kjo parti tek njerëzit shihet akoma si e vetme shpresë tregon që në këtë kontekst krahasimi që ne tham, asnjë parti tjetër nuk ka qenë gjendje të bindë shqiptarët, qoftë për cilësitë njerëzore, qoftë për aftësitë qeverisë, kështu që nuk do ta quaja thjesht çështje fati. Unë kam një parim një jetë, fati ndihmon atë që meriton, atë që më i Zoti. Okej, mirë, gjithsesi duhet t'ju bëj edhe dy pyetjet fundit, por para se t'ju falenderoj që lidhen me ndryshimin e presidentit, zgjedhjen e një presidenti të ri, sa do vijoj Partia Socialiste të angazhohet me këtë çështje, dhe pas pak duhet pyes pak edhe për protestat që janë bajtur për rritjen e çmimeve. Po fillimisht ndalemi tek presidenti, do vijoj Partia Socialiste të angazhohet, po themi, me këtë çështje? Pa tjetër që ne kemi filluar të bëjmë ato, le të themi, një lloj hulumtimi para prak, se si do të zhvillohet ky proces, i takon kuvendit Shqipërisë dhe ky proces zhvillohet në kuvendin e Shqipërisë ku pasi kalendari që besoj shumë shpejt kryesia e kuvendit do ta miratojë në lidhje me procesin e paraqitjes të kandidaturave për president,
ne do të donim një president që të ishte antipodi asaj që ka qenë këto vitet e fundit, sepse kemi pasur një president të mirëfill, partiak, me agjendë politike, me plan, se çfarë do të bënde në ditën që do të mbaronte presidencën, apo e ktheu presidencën në një instrument politik të opozitës, pra në dobi të opozitës, apo në funksion të planeve të opozitës. Ne nuk do ta donim të gjë, ne do donim një president që ditë që ndroj mbi palet. Shqipëria në të kaluarën ka pasur shembuj të mirë, ku presidentet kanë qëndruar mbi palet, pavarësisht nga fakti se si janë propozuar apo kush forcë ka dhënë mbështetjen, dhe mendoj që ky proces këtë duhet të synojë. Partia Socialiste do të bëjë gjithçka. Natyrisht ne kemi votat për të zgjedhur këdo, se sipas kushtetutës në fund presidenti mund zgjidhet dhe me 71 vota, por ne do donim që të kishim një figurë që përfaqësonte një spektër më të gjerë se sa Partia Socialiste, jo në kuptimin politik, por më shumë në besimin që duhet kenë të gjithë aktorët tek figura e presidentit. Kështu që në ditën e vijim ne do të kemi më shumë informacion kur dhe të përcaktohet qartë kalendari i grupit parlamentar dhe kalendari i kuvendit në lidhje me këtë çështje e cila besoj nga mesi i prillit do të materializohet. Zotë Gjiknuri, besoj që kushdo që na ndjek do ishte shumë kurioz për një koment tuaj në lidhje me ato çka i ndodhin kundërshtarit. Pa kryetar, me një person të shpallur në grada që kërkon të marrë rolin e kryetarit, edhe besoj ju e keni ndjekur edhe zhvillimet e fundit nga më pranë, i keni në parlament, çdo të njëjtë, dhe shihni edhe situatën në kahun tjetër. Keni një koment të lidhje me gjithçka zhvillohet? Unë kam thënë dhe më parë që Partia Demokratike apo Opozita Shqiptare është në një gjendje të vështirë, ka hyrë në një lloj, ka qenë një proces kaosi, ndarje, flukse të ndryshme politike brenda saj. Tashmë kemi dorëheqjen e kryetarit të Partisë Demokratike, pra para mos gaboj tash më shumë se sa një javë, dorëheqja e tij, po do të thotë që unë kam përdorur edhe një shprehje që dikush mund të thotë që ky është fillimi i fundit të shkërmoqjes Partisë Demokratike, po mund të jetë edhe fundi i fillimit, e kam thënë këtë si shprehje, pra është një gjendje që ne do ta shikojmë vazhdim, a do të kemi shkërmoqje të Partisë Demokratike, pasi ka një paradoks të madh. Duket që Berisha ka kontrollin më të madh në parti, duket që flukset kryesore politike i kontrollon ai, por njëkohësisht ka një kontradikt të madh me atë çka ai përfaqëson dhe me çfarë presin gjoja demokratët apo mbështetësit e opozitës për të ardhur në pushtet një ditë nëse do të vinë. Kështu që nga kjo pikpamje, kjo lloj paradoksi do të reflektohet edhe në pikpamjen e mbështetjes dhe të organizimit të opozitës shqiptare, për të mos thënë që nuk e di a e kanë mbyllur akoma çështjen legale, por nuk dua të komentoj për këtë se unë nuk kam një prejudikim. Për mendimin tim, e rëndësishme është që opozita le të riformatohet një ditë. Ne kërkojmë një opozitë të ketë një qasje europiane apo pro-euroatlantike, një opozitë demokratike, një opozitë që mendon se si të kontribuojë për forcimin e institucioneve dhe për agjendat integruese dhe jo të kthehet llogoreve të vjetra të ndarjes, të tensionit, të thirrjeve për përmbysje me dhumë apo çështje të tjera që i përkasin historisë. Ne nuk do të donim të shihnim një opozitë të tillë. Jo se kemi në merak për të, por përkundrazi është në dëm të shqiptarëve dhe do të dëmtojmë mbi të gjitha vetë demokratët që kanë besuar dhe vazhdojnë akoma besojnë tek forcë politike. Zotë Gjiknuri, shumë faleminderit për kohën edhe bisedën. Faleminderit juve.